Me homazhe pranvarit të Gasper Karaqit filloi aktiviteti për të shënuar për vjetorin e tij të vrasjes. E me Akademi Përkujtimore u përkujtua vepra e mësuesit dhe dëshmorit të kombit Gasper Karaqi, i cili ra heroikisht me 28 janar të vitit 1999 në një prit nga forcat serbe. E drejtori i shkollës Pal Quni tha se duhet ta vazhdojmë rrugën që ai e nisi si mësues e veprimtar i çështjes kombëtare. Ti numërosh 15 vite të rënies së dëshmorit Gasper vërtet janë shumë, por ta kujtosh Gasperin, miqësinë e tij, dashurinë e tij, afërsinë e tij me shok, koleg, nxënës janë fare pak dhe të freskëta. Kishte ide, dashuri dhe respekt. Kishte shumë sinqeritet, iniciativa dhe përkrahje. I tillë ishte Gasperi, njeriu i cili duke i ndihmuar të tjerëve shpesh harronte vetveten. Edhe bashkëluftëtari i dëshmorit Martin Quni tha ca fjalë për veprimtarinë e tij. Biri i madh i kësaj treve të lashtë shqiptare, biri i Hasit, biri i Ujzit, biri i familjes së madhe Karaqi. E kjo nuk ishte e rastit, se për fitimin e lirisë kishin parapri shumë përpjekje të kësaj treve në të gjitha kohrat që nga koha e Lek Duhaxhinit. Sa herë ishte bërë shkrum kjo treve ky fshat nga krajlat e nga mbretët. Gasper Karaqi ishte pjesëmarrës në demonstratat e viteve të 80-ta, i burgosur politik nga forcat serbe, si dhe mësues aktiv që kontribuai në mbajtjen e mësimit në shkolla pas mbylljes nga forcat serbe. Ai po ashtu ishte edhe njëri ndër themeluesit e parë të brigadës së ushtrisë shqiptare të Kosovës në rajonin e Hasit ku edhe ra heroikisht. Dijeni se nuk do të vdes, sepse kur vjen liri